Prokuroria e posaçme antikorrupsion çoi për gjykim këtë të premte çështjen për të fortin e Myslim Shyrit, Gjergj Cukali dhe 11 anëtarët e grupit të tij. SPAK dhe policia e Tiranës zbuluan bazë armatimesh të grupit të vrasjeve me pagesë që operonin në kryeqytet dhe kishin lidhje në të gjithë Shqipërinë. Bazuar në procedimin penal ndaj Gjergj Cukalit dhe vëllezërve Yamaku, ku vëllezërit janë bërë bashkëpunëtor të drejtësisë, u arrit të lokalizojë edhe një arsenal tjetër. Ai u gjet më 10 prill të vitit 2021 në banesën e Sokol Xhurës, në Tiranë, në një tunel të fshehur midis mureve në banesën e tij. Vendstrehimi sipas SPAK ishte krijuar brenda ish ndërmarrjes artistike Migjeni në Tiranë, objekt në përdorim në pronësi të familjes Xhura. Vetë Sokol Xhura është në kërkim ndërkombëtar dhe pritet të arrestohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Policia gjyqësore pasi realizoi rrëzimin e murit, zbuloi depon e fshehur, ku u gjet një arsenal mjaft i madh armësh të llojeve të ndryshme, kalibrave të ndryshëm, municione luftarake, lëndë plasëse të ndryshme, armë të kalibrave të ndryshëm me dylbije të tjerë.